Kryeministri i Kosovës ka kërkuar kthimin e zonës së sigurisë toksore prej 5 kilometrash ndërmjet Serbisë dhe Kosovës për shkak të kërcënimeve të pretenduara ndaj ushtrisë dhe artilerisë janë dërguar në dy vitet e fundit. Ai gjithashtu ka paraqitur edhe një kërkesë që Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe të ndalojnë përfitimet që japin Serbisë, si dhe të sankcionojnë të gjithë ata që mbrojnë dhe bashkëpunojnë me terroristët, si dhe personat në listën e zezë të SBA. Duke patur parasysh se Serbia ka sjell ushtrinë e saj në kufirin ton 4 herë në 2 vjet, zona e sigurisë toksore duhet të rinovohet në gjerësi prej 5 kilometrash rreth kufirit Kosovës me Serbinë. Kjo është hequr në gusht të vitit 2001, kur kryeministër ishte Zoran Gjinjic. Por kjo tani po keq përdoret nga regjimi Aleksandar Vučićit, tha kryeministri Albin Kurti dhe vlerësoi se leadershipi aktual në Beograd ka mbetur agresiv, ashtu siç ka qenë gjatë luftës. Ai gjithashtu akuzoi Serbinë se nuk dëshiron përparim në normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, përmendi mos zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe sulmin e vitit kaluar ndaj Bajskës, për të cilën tha se synimi kryesor ishte fillimi i një konflikti të gjerë dhe të gjatë. Kurti gjithashtu kërkoi nga Perëndimi që të ndalojë ndihmën për Serbinë, si dhe të sankcionojnë të gjithë ata që mbrojnë dhe bashkëpunojnë me kriminalët dhe personat që janë në listën e zezë të SBA-s. Prandaj i bëjmë thirrje Perëndimit Demokratik, veçanërisht Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Mbretërisë së Bashkuar, që përfitimet aktuale të kushtëzohen me Serbinë. Ata që bashkëpunojnë me persona në listën e zezë në Ballkan duhet të sankcionohen nga SBA, BE dhe Mbretëria e Bashkuar. Ata që janë anëtar të organizatave mbrojtja civile dhe brigadat e veriut janë në fakt kriminal në liri, ka theksuar kryeministri Kurti.